Një ditë më parë në konferencën për media, Kryeministri Rama tha se pensionistët do të marrin shpërblim në fund vit 5.000 lekë të reja. Të mushuarit thonë se është e pamjaftueshme dhe se politikat e qeverisë ndër vite kanë qenë jo në favor të moshës së tretë, por gjithsesi e mirëpresin shpërblimin pasi sipas tyre duhet parë edhe situata vështirë ekonomike në të cilën po kalon e gjithë bota. Ta 50.000 lekë vjetra jonë si me kanë i karamele për e diromen, për një jonë për e gjithë mirë. S'kena pëse me rajtë. Së unë jam vetë i dyti që i marri 100.000, edhe këzot një një këto. Ja, nuk janë mjaftushme, si që kena me bo, me 50.000 lekë. S'kena që me bo. I nuk janë të mjaftushme, për zotën keqë bole e puna. I shala pa pështojmë për i shtaj s'mon një jërë. Ndo është zoti. Se na mëllën mërën, asë gëdzoj me dalë, vetën mi na bo me maska, ma rëzdik pas muna, se pas noshna. Në këtë situatë që është popli, që është qeveria, me tërmet, me virus, me tëna, me tonë të pleç gjysë janë të gjysë shqiptarve, farëm nërës. Unë belet demokrate jam, gjithmonë për demokracinë kam votu, po shumë e knaqën. 34 milion dolar do të vijë në dispozicion ku pritet të përfitojnë rreth 650.000 pensionistë. Shpërndarja e tyre pritet të bëhet pas miratimit të aktit normativ.